ka pa mundësi edhe me një edhe të përshkruesme. Skopu do të shkruajmë. Ato me këtë ka përshkruesme. Votimi ka shku shumë në rregull, që nga ora 7 deri më tani, po ende nuk ka përfunduar procesi i njerëzve të cilët janë tyar. Mbi 60% kanë dalë votuesit, kështu që çdo gjë është në rregull. Është vot për Kosovën evropiane, është një referendum për qeverisjen e mirë, është një vot për Kosovën euroatlantike, është vot për Kosovën e reformave demokratike, është vot për liberalizimin e vizave, është vot për qeverisjen e mirë. I'm waiting for economical development of Kosovo and also for better life for people who live there and liberalization of visas and to be part of Europe. Ja pripadam ljudima koji misle da prostor Kosova i Metohije jeste jedinstvena celina i da Srbi sa severa Kosova kad tad moraće pristupiti nečemu što je zajednički izborni proces. Ja duboko verujem da institucionalne veze severa sa Prištinom ne moraju da budu rad Albanaca u Prištini i institucije u Prištini, ali mora da bude rad Srba koji žive južno od Ibra. There was obviously some destructions, some window panes broken, some shots against the wall, and then the letter was found, and we, together with the police, are investigating this incident so far. In this region, so that you need such an incident, who is going? Who